Ndetje, uroj të jeni mirë ju dhe familjet tuaja. Shpresoj që së bashku të gjithë t'ja dalim. Këto ditë izolimi kanë qenë vështira, dhe misioni më e vështirë ka qenë që ta kalojmë kohën dhe gjejmë një aktivitet që të shtyjmë këto ditë të mbyllur brenda. Dhe arma më e fortë për këtë mision ka qenë libri. Duke rrëmuar një ditë ndër rafte, më hasi dora një libër. Kisha kohë pa e lexuar në gjithë dhe më solli pas kujtime, memorie dhe momente që kisha harruar që ekzistonin. Ula dhe ndryshe nga netet e tjera që do harxhoja kohë të tëra, do rria deri në orë të vona në përjete sociale, e mora dhe brenda natës e lexova. E theu rutinën që kisha formuar duke ndenjur vonë, duke çatuar me shok dhe më bëri të kuptoj që shoqëria nuk është ashtu siç duket. Libri quhet Sikur të isha djalë. Është shkruar nga Hakis Kërmili në vitin 1936. Ka pasur një bujë goxha të madhe në shoqërinë e kohës, për faktin sepse ishte një revolucion mbi të drejtat e barabarta, mbi gjinin, mbi traditat dhe zakonet që ishin goxha ndryshe nga bota që ishte në atë kohë. Hakis Kërmili lindi më dibër 17 maj 1995 dhe vdiq në Tiranë 17 janar 1953. Ishte shkrimtar, gazetar, kryetar i Shërbimit Sekret Shqiptar në vitit 1923 dhe 1924, krahasa me Zogut. Megjithë veprimtarinë e tij si shef i parë i Shërbimit Inteligjencë Shqiptar, në kujtesën e njerëzve, Hakis Kërmili do të njihet më tepër si shkrimtar. Bëtoi disa vepra si dibrania e mërueshme, dashuri e besnikëri, agimi lumnueshëm, Sikur të isha djalë, Trashëgimtarët tanë e të tjerë. Ky roman flet rreth një vajze e cila ka i lënë një ditar kushërirë të saj dhe përgjatë ditarit shpreh dhe përshkruan jetën e saj të dhimbshme, pasi ajo vdes në moshën 17 vjeçare nga tuberkulozi. Në qendër të këtij romani është Dia, një vajzë e në vitet 1900, ishte periudha që akoma zakonet ishin thelbësore për shoqërinë atëhershme dhe jetonte në një qytet verior si Shkodra. Atëherë, gjithë historia fillon në momentin që Dia është e vogël dhe akoma nuk di se nëna e saj i vdes dhe ajo babai i saj detyrohet që të martohet me një grua tjetër. Dhe kjo grua është fillimi i kalvarit të vuajtjeve të saj. Ajo vuan duke e bërë që punoj që e vogël, të pastroj, të bëj detyra dhe punë që nuk i takojnë duke i rënduar shëndetin, fizikun, dhe e bën që ditë mbas dite, ditë mbas dite, të pendohet që jeton në këtë shoqëri. Ajo kundërvihet shumë shkeljes së grave dhe shkeljes së drejtave të grave që bëhet. Është gjithmonë e gasme dhe dëshiron të gjithmonë që të ishte një djalë në mënyrë që të ndryshonte gjithë rregullat e kësaj bote. Ka e bënë më shumë interesant këtë libër. Për faktin se u botua në vitin 1936 dhe duke qenë se atëherë Shqipëria ishte akoma në mentalitet, ide osmane dhe të vjetra dhe zakonet të cilat ishin të ndryshme për kohën që po vinte, atëherë ky roman solli atë inovacion i cili duhej shoqërisë. Flet dhe fliste për të drejtat e grave, për barazinë gjinore, për jetesën dhe sistemin patriarkal. Atëherë më shumë për librin. Dia cilësohet si një personazh dhe karakter që lufton shumti për të drejtat e saj, si një kryeneçe dhe një zhandark që do konsiderohej luftëtarja e të drejtave të grave të asaj kohe. Në një ndër citimet e saj, ajo thot: "Unë, po të kisha qenë djalë, do të angresha zanin, do të kërkosha lirinë e femrës, do të lypsha që të përvoj kapaciteti saj për me zhvilluar cilësitë e brendshme dhe për me fiskënrue shpirti saj i shtypën e imbytëm deri tash. Pse përparimi një kombi shkon krahas me atë femnës dhe poshnimi femnës e çon kombi ngremin?" Përgjatë romanit përpallet me shumë dhëti. Asaj detyrohen që mos ta dërgojnë më në shkollë dhe ta mbajnë mbyllur në shtëpi, duke i hequr të drejtat dhe liritë e saj. Ajo kishte një familje ngjitmas,
e cila e ngjente veten sikur të ishte në familjen e saj. Ishin fëmijët e saj, por për ta ishin një familje e dytë. Dhe një ditë, ndërkohë që po rrinte data, ai takon edhe një djalë i cili quhet Shpend Rafenia. Ai e bën që ajo të birë në dashuri me të. Ajo takon Shpend Rafenia dhe kështu Dia zbulon edhe ndjenjën e dashurisë. Dia dhe Shpendi takohen vazhdimisht dhe fillojnë të grojnë ndjenja të fuqishme për njëri tjetrin. Mirë po baba e saj, si një fanatik dhe prapanik i mbetur, cilësuar nga Dia, nuk i lejon që takohen dhe kështu ata fillojnë të dalin fshehurazi. Baba e saj, për të dhënë një fund kësaj lidhje, e bën që e jep Dien tek një tregtar duke bërë që ata të martohen me detyrim. Por dashuria Dies ishte e madhe dhe ajo i dedikon të vargjit të tëra Shpendit dhe dashurisë që kishte për të. Fati i ligë që na lufton, besom se do të përkullet dhe do të ndrydhet para vullneti që bëron nga zemra tona, të mbushu na me flak dashunie. 1 milion herë ma mirë do të ishte për ecim jashtë jetë, ashtu si kunder ishte, se sa kjo gjendje që nuk na lejon as të shifemi me shoqi shoqin. Hera herës mërziten pa masë, dhe më duke si kur do të rëposet krejt botë e andrave tona lumnuese. Ajo botë e bukur që kryojnë zemra tona. Sot jam mjaft e mërzitur. Pse mbram? Vetëm mbram nuk të pash në andër. Fillimi i ambël i këtij mëngjesi sigurisht do të dojmë të më sjell puthjet e nxehta të kësaj zemre, që është plot mallë dashuni për ty, o engjëll im. Qense babai dije se kishte premtuar tashmë, Dia nuk kishte asnjë mënyrë se si të bashkohej me Shpendin. Kështu që një natë, ata së bashku planifikuan që ta rratiseshin dhe të iknin për Itali. Mirë po, ata u spionuan dhe Shpendi u detyruaj që të shkonte në burg, ndërsa Dia u detyruaj që ta bënte dasmën për para. Dia u martua dhe pashtu edhe gjendja saj u rëndua dita ditës. Ishte nga dashuria nga Shpendi, apo ishte shëndeti i saj që po dobësoi dhe po merrte të njëjtin fat që kishte nëna e saj. Im shoqë është i pasur, por nuk mund blihet zemra me flori, sikurse s'mund të sigurohet lumnia me pasuni. Nuk mund sigurohet lumnia e tuaj ushqyer vetëm barkun, por tuaj kanitë dhe zemrën. Ky njeri që më ka dhënë për burr, është plotësisht si një majmun. Ka një kokë gunga-gunga, një hunç që është çukalashe, dy sy të vegjël me ngjyrë tinit, buzë trasha dhe një goqë i qelbët për herë. Me këtë kafsh, quhet e njeri, më kanë martue dhe ai kërkon ta dashunoj në vend të Shpendit. Oh, ironi e fatit tim të pamëshirshëm. Dia, para se të vdiste, dëshironte që t'i jepte Hamitit, kushërir të saj këtë ditar, dhe t'i shprehte atij, sepse ishte njeri vetëm që i mbështeste, të gjitha hallet brenga që kishin shoqëruar gjatë gjithjetës së saj. Karakteristike Dies është fakti që ajo sulmon fuqishëm fanatizmin, prapambetjen dhe mësu shumë të fenë muslimane, sepse për të feja muslimane është një formë e prapambetjes dhe fanatizmit dhe zakonave që kanë marrë rënjë të thella në traditat shqiptare. Ajo del kundrazi në momentin që donin t'i vendosnin shami dhe t'i vendosnin një si tip çarçafi të zi për t'i mbuluar të gjithë trupin. Ajo i del kundrazi momentin që e heqin nga shkolla, ajo i del kundrazi momentin që shumë shoqit të saj dhe ajo vetë detyrohen që të martohen me zor, ajo i del kundrazi momentin që duhet një burr që t'i jap menda saj, dhe ajo duhet që t'i jetë një njeri i lirë. Momentin që Hamiti arriti në Shkodër, Dia kishte degur, pa ti ishte lënë amanet ditari dhe një shënim që Dia i kishte lënë. Letër Hamitit nga Dia. I dashtun Hamit, në fletorën që po të dërzoj, e kam shkruar shkurt azi jetën time. Basi ta këndosh, jepja Shpend Rafes bashkë me letrën dhe shamin e bardhë që po i dërgoj si shenjë në qefin tim. Nga përmbajtja e fletorës, keni për ta kuptuar se sa shumë vunë femra shqiptare, se sa keq përdoret ajo e gjora dhe si është ulë në shkallën e robneshës e të kafshës. Prandaj kërkoj për jush që të ndërmerrni një lëvizje të gjatë për emancipimin e vërtet të femrës shqiptare dhe për ndaltësimin e nivelit të saj kultural, moral e social. Presi të më zotoheni se do ta përmbushni dëshirën time të fundit, që të vdesësh kujdesmund dhe e qetë. Për ndryshe, shpirti im kur nuk do të pret, edhe si kur të mbahet me pekullet ma të mëdha në lulisët e parajsës. Shpirti im i pakënaqën do t'i përndjek kur do herë dhe ku do,
që ta mbani premtimin. E zgjoshkronj ose fjala e këtij libri do të jetë si një grencë për me i thumbuaja i kafshuar ndërgjigjet tuaja, në rast se nuk do të qëndroni në bes. Thuaj shpendit se po vdes me emrin e tij në gojë dhe me mall të pashueshëm në zemër për të. Gjithashtu, njoftoje se shamia që po i dërgoj është ajo që kam fshirë lotët ditën që martova me tregtarin dhe më vran zemrën. Ty të faleminderit, Hamid. Më e gjendur pranë në ditët e mia më të vështira. Lusë që të shpërblesh vetëm me gëzime. Rritur në fund të librit, arrim të kujtojmë që femra ka një fuqi të madhe dhe së bashku ne gjithmonë mund t'ja dalim, se femra është një fuqi dhe një motor që i jep jetës lulëzim dhe i jep jetës një fuqi ndryshe, një motivim ndryshe për të vazhduar.